Ju ndoqët materialin e përgatitur ishte në formë kalendarike me ngjarjet kryesore të javës. Jemi tani në studio për të nisur me temën e parë dhe që do të përqendrohemi tek kanabisi. Betejë vazhdon, ne kemi quajtur temën për ditën e sotme, operacionet e Policisë Shtetit, monitorimi përkatës që është kryer. Ka patur një konferencë për shtyp 2 ditë më parë zoti Loka, të cilin do ta kem në studio pas pak momentesh, por fillimisht do doja të ndiqnit një insert, një material i ri në fakt, me pamje të reja, që na e ka siguruar Policia e Shtetit në lidhje me monitorimet. Do t'i komentojmë më pas bashkë në studio, duke u prezantuar më pas edhe të ftuarin. Ju ndoqët fakt të pamje të reja që ne i servirim për ju në emisionin kjo javë. Kthehemi tani në studio me zotin Gjovalin Loka, është drejtor në Departamentin për Rendin dhe Sigurinë në Policinë e Shtetit. Zoti Loka, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ju patët 2 ditë më parë, sikur se anunçova, konferencën për shtyp, ku dilnin me bilancin, me rezultatet, me të dhënat mbi operacionet. Puna e deri tanishme, por në fakt ka akoma punë për të bërë gjatë këtyre 24 orëve nga ana e Policisë Shtetit, punë të kryer, ndoshta po vijohet akoma. Nuk e di me çfarë informacionesh vini në këtë studio fillimisht, zoti Loka. Puna e Policisë Shtetit për sa i përket goditjes së fenomenit kultivimit bimëve narkotike, përheqjen përfundimisht të Shqipërisë nga harta e një ndër shtetet që kultivonte bimë narkotike, ajo tashmë e realizuar që në vitin 2017 është një prioritetet kryesore të drejtorisë përgjithshme të Policisë Shtetit. Bazuar në planin e veprimit të qeverisë shqiptare, miratuar me vendim Këshillit të Ministrave 248 datë 29/3/2018, Policia e Shtetit ka hartuar planin e saj të veprimit me detyra specifike dhe konkrete për të gjitha strukturat e varësisë së saj. Bazuar në këtë plan, strukturat vendore në varësi të drejtorisë përgjithshme kanë hartuar planet e tyre dhe këto plane janë shtrirë deri në njësitë më të vogla policore, komisariat e policie dhe stacione policie, duke përcaktuar detyra konkrete dhe specifike për secilin punojës policie. Tani flasim për harkun kohor të këtyre 5 muajve të 2018? Patjetër. Këtë operacion e kemi ndarë në 3 faza. Faza e parë, hartimi dhe miratimi i akteve ligjore që do merren strukturat e policisë për zbatimin e tyre në luftë kundër këtij fenomeni. Faza e dytë është procesi sensibilizues i cili tashmë ka përfunduar me strukturat e drejtorisë përgjithshme, takimet që janë bërë në përçarqe në drejtimin e prefektëve si drejtues të task forces në luftë kundër kultivimit bimëve narkotike me pjesëmarrjen e gjithë përfaqësuesve të pushtetit vendor dhe të institucioneve të tjera të cilët plani i veprimit i qeverisë i ngarkon me detyra kundër luftimit bimëve narkotike, kanë mbaruar takimet sensibilizuese në njësitë administrative, duke përfunduar me takimet që janë bërë edhe me nxënës shkollash dhe pjesëtar të tjerë të shoqërisë civile. Këto pamje që ne shohim. E treta është faza operacionale, e cila që nga 1 janari dhe në vazhdim është një operacion i cili nuk mbaron. Ka mbaruar 2017 vit kalendarik, por jo puna policisë në luftë kundër kultivimit bimëve narkotike. Një vit mbyllet dhe një vit fillon. Do të thotë që fillojmë numërimin nga 1 si kalendar, por numri i kontrolleve të Policisë Shtetit vazhdon 365 ditë të vitit. Këto pamje që ne shohim në ekran i përkasin një ditë përpara konferencës për shtyp që ju patët, apo jo? Është në cilën zonë është monitorimi këtu? Këtu janë momentet kapura pasi aksioni ka qenë mbar kombëtar, strukturat e Policisë Shtetit operojnë njëkohësisht në intervale kohe, sipas informacioneve grumbulluara, informacioneve që na vijnë nga Emisioni Guardia di Financës, por edhe nga misionet fluturuese që
bëjmë me helikopter që Ministria e Mbrojtjes vendos në dispozicion drejtorisë Policisë Shtetit për monitorimin e sipërfaqeve dhe zonave me risk në territorin tonë. Organizojnë operacione në shkallë të gjerë me pjesëmarrjen e gjithë forcave të policisë në monitorim të plot nga drejtues të lartë të policisë në strukturën qendrore dhe shërbimi i SHQB-s i cili ndjek këtë operacion. Aktualisht që flasim, po kryet operacion? Aktualisht në gjithë territorin vazhdojnë kontrollet normale, por kemi një operacion të filluar që në orët e para të mëngjesit në rrethin e Krujës. Është realizimi i një procedimi policor pas një bashkëpunimi shumë të mirë me prokurorin pranë gjykatë, prokurorin e Krujës dhe drejtorisë vendore të policisë Durrës, i cili është finalizuar me arrestimin e 3 personave dhe kemi azgjësimin e disa parcelave dhe bimëve narkotike të cilat do bëhen prezent me përfundimin e këtij operacioni, i cili edhe në momente që flasim vazhdon. Bëhet fjalë për parcelat mëdha, shumë një sipërfaqe. Bëhet fjalë jo parcelat mëdha, bëhet fjalë për disa parcela të cilat do keni një komunikat zyrtare të Policisë Shtetit. Pra është ekzekutuar si operacion? Vazhdon, operacioni vazhdon. Dhe ka të arrestuar. Janë arrestuar 3 autorët kryesor, po punohet për dokumentimin më të plot ligjor edhe në lidhje me persona të tjerë që mund të jenë implikuar në këtë veprimtari kriminale. Gjerasin dhe jertë falenderoj bashkëpunimin shumë të mirë që kemi pas me prokurorinë e Krujës në rastin konkret. A mund të themi se Shqipëria e ka te kaluar problemin me kanabisin, zoti Loka? Kjo është një betejë tashmë e fituar nga Policia e Shtetit. Ne kemi detyrimin që rezultatet fantastike që arritëm në vitin 2017 jo vetëm t'i ruajmë, por t'i thellojmë ato dhe ta heqim një herë mirë, ta çojmë drejt zeros fenomenin e kultivimit të bimëve narkotike në territorin e vendit tonë. Është një luftë e fituar. Strukturat e Policisë Shtetit, Ministria e Brendshme e ka prioritet absolut. Të gjithë jemi të angazhuar maksimalisht që Shqipërinë ta heqim nga harta e vendeve kultivuese dhe për këtë çdo ditë operojmë terren, marrim informacion, bashkëpunojmë me institucionet tjera ligjzbatuese, bashkëpunojmë me të gjithë institucionet tjera i cili plani veprimit i ngarkon me detyra konkrete. Mirëpresim bashkëpunimin qytetar, mirëpresim bashkëpunimin me median, që çdo informacion që do na jepet nga ata në lidhje me kultivimin e bimëve narkotike nuk do bie në vesh urdhër, por do të ketë një reagim të shpejtë dhe në kohë reale Policisë Shtetit për azgjësimin e këtyre bimëve, kapjen dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të gjithë personave të cilën merren me këtë veprimtari kriminale. Sa përqind e territorit të Shqipërisë është kontrolluar gjatë këtyre 5 muajve? Territori i Shqipërisë është kontrolluar strukturat, secili qark, secili komisar, secila njësi policore, siç u thash, kontrollon dhe rikontrollon territorin e tij. Është sipas zonave të riskut. Kontrolli i territorit në zonat me risk ka filluar, kontrolli masiv ka filluar më shpejt se sa në qarqe tjera ku përveç kushtet klimatike nuk e favorizojnë këtë fenomen. Por dhe në ato territorë ku kushtet natyrore nuk e kanë favorizuar këtë fenomen, kultivimin në kohë të hershme të tij, vazhdon kontrolli në ish objektet të braktisura, në ish magazina, në ish depo, në ish shtëpi, në ish stane dhe në gjithë objektet e tjera ku mund të ketë sasi bimësh narkotike të mbetura ose mund të ketë persona të cilët kultivojnë bimë narkotike në këto ambiente. Duhet theksoj që nga gjithë rastet e konstatuar këtë vit, 3 raste i kemi të konstatuar brenda banesave të disa shtetësve dhe kemi autor të arrestuar për këtë vepra penale. Po për 23 parcelat ty pyes që ju bët me dia, janë identifikuar pronarët e të parcelave? Nga 23 raste, nga 23 kemi 26 raste, kemi 23 parcela, duket një qikë si handicap, pasi si që thash kemi 3 janë ambientet mbyllur, janë banesë dhe nuk quhet parcel, ndërsa 23 janë parcela. Në 19 raste ne i kemi zbuluar, identifikuar autorët, kemi arrestuar disa prej tyre, janë shpallur në kërkim, kemi ndaluar 12, janë kërkim 6 dhe gjendje të lirë 5 persona. Kemi proceduar dhe administrator dhe inspektor të pyjeve, të cilët nuk kanë kryer detyrën për shpërdorim detyre dhe mos kallëzim krimi. Proces të cilin ne do të vazhdojmë dhe të ardhmen. Absolutisht ne nuk do ashtu siç nuk do të tolerojmë punonjësit e policisë të cilët nuk e përmbushin detyrën e tyre funksionale siç duhet në luftë kundër këtij fenomeni, do mbajmë qendrim korrekt dhe ligjor sipas detyrimeve që ka secili institucion, secili person në luftë kundër këtij fenomeni. Keni patur raste për efektiv policie që nuk e kanë përmbushur, rastet identifikuara së fundmi flas? Jo, vazhdojmë,
informacione nuk kemi raste konkrete, po për gjithë raste që janë konstatuar, drejtoria e standardeve profesionale pranë drejtorisë të përgjithshme të Policisë Shtetit zhvillon një hetim për rastet konkrete, dhe në rastet ku ka indicie dhe ku ka prova, mbahet qëndrim ndaj punonjësit të policisë, veprim i cili do të vazhdojë deri në fund të këtij procesi. A keni ju një hartë, zoti Loka, se ku është përqendruar më së shumti këtë vit kultivimi i kanabisit nga të gjitha monitorimet që ju keni kryer? Cilat zonë? Monitorimet ajrore të kryer nga misioni Guarda di Financës deri tani fatmirësisht nuk kanë konstatuar asnjë bimë narkotike të kultivuar, por këtë fat ne nuk e kemi lënë vetëm dorë të këtyre misioneve, ne kemi nga Ministria e Mbrojtjes vjen në dispozicion helikopterit të cilë Policia e Shtetit i përdor për monitorimin në zonat me risk. Zona me risk ngelen përsëri ato që kanë qenë edhe vitet e shkura, ngelet Krujë, ngelet Vlora, ngelet Shkodra, ngelet Lezhë, duke mos përjashtuar edhe territoret tjera, jo Përmeti, Berati, Skapari dhe territoret tjera. Duke u kthyer edhe një herë tek të arrestuar ditës sot me janë 3 prej tyre, apo jo, mund të kemi më tepër informacion lidhur me këta 3 individ? Këta 3 individ, paraprakisht mund të themi që përveç kësaj janë persona të njohur dhe të skeduar nga policia. Pra janë me precedent? Janë me precedent. Dhe do punohet jo vetëm nga Policia e Shtetit, bashkëpunim dhe me prokurorinë, do punohet vetëm drejtim të kësaj vepre penale, pra kultivimit të bimëve narkotike, por dokumentim të plot ligjor dhe të gjithë veprimtarisë së tyre në tërësi. Është një mbiemër i dëgjuar, i cili sapo të bëhet publik, besoj gjithë opinioni është i njohur me këtë mbiemër. A mund të na e thoni apo jo, zoti Loka? Besoj do të jetë një komunikat zyrtar që do bëhet prezente në strukturat e Policisë. Është mediatikisht i njohur. Siç e thash, është një operacion që edhe në momentet që flasim, po vazhdon. Kolegët e mi vazhdojnë të jenë terren në drejtimin e drejtorit përgjithshëm të Policisë Shtetit, drejtorit Policisë Kriminale, atje isha dhe unë, dhe si që u thash, po vjen nga operacioni. Po vjen direkt nga Krujë. A dyshohet se ka bashkëpunëtor të tjerë me këta 3 persona, 3 të arrestuar? Ashtu si që u thash, po punojmë për... Jo, bashkëpunëtor direkt të cilët mund të... Po punojmë për të sqaruar dhe pozicionet e personave të tjerë. Këta nuk janë punëtorët, këta janë organizatorët e kësaj veprimtarie, personat e arrestuar. Këta janë koka e kësaj veprimtarie kriminale në rastin konkret. Po punojmë për të sqaruar dhe pozicionin e personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Në ç'kushte janë arrestuar? Një proces në kushtet, thash, ka një procedim penal në bashkëpunim me prokurorinë, pas një hetimi disa mujor, janë siguruar provat. Pra kishin kohë që monitoroheshin? Patjetër, kishte kohë, policia kishte dinim, u lanë derisa të siguroheshin provat ligjore, derisa bimat arrin ato për masa që të ketë akti ekspertimit të saksoj që kemi të bëjmë me bimë narkotike, që të kemi një proces të rregullt dhe që këta persona mos të lihen të lirë, por të përgjigjen penalisht për atë që kanë konsumuar. Janë arrestuar në të njëjtën kohë të 3, apo në diferencë kohe? Janë arrestuar jo në të njëjtën kohë, në diferencë shumë të shkurtër kohë njëri me tjetrin. Në banesat e tyre? Kanë qenë, jo vetëm banesat, kanë qenë në monitorim plot nga drejtoria operacionale pranë drejtorisë përgjithshme të Policisë Shtetit. Siç e thash, është një operacion që ka kohë që ka vazhduar. Mund të kemi të arrestuar të tjerë përgjegjëtorëve? Po punohet apo? Po punohet, po a thash. E qartë. T'ju pyes, pse Guardia di Finanza, zoti Loka, e pat të arsyeshme për ta zgjatur afatin kohor të monitorimit të kultivimit të kanabisit deri në shtator, deri në vjesht? Ka qenë një kërkesë e bërë nga Policia Shqiptare, nga Ministria e Brendshme, kjo është shpreh dakordsinë dhe vendosmërinë tonë që këtij fenomeni t'i shkojmë deri në fund dhe ta çojmë drejt zerës. Dhe në këto kushte kemi kërkuar që jo vetëm të zgjatet shtrirja në kohë, por kemi kërkuar edhe numri i orëve të fluturimit të rritet. Kemi rreth 50 orë fluturimi më shumë se sa në vitin 2017. Që do thotë, kemi një territor më të monitoruar dhe askush nuk do ketë shansin ta korrë këtë helm, këtë bimë të mallkuar, të mbyllën territor, pasi ajo çdo centimetër i territorit shqiptar do monitorohet qoftë nga avioni i Guarda di Financës, qoftë nga helikopterët e ushtrisë të vënë në dispozicion të Policisë Shtetit dhe nuk do arrin ta korrin këtë bimë. Policia e Shtetit është e vendosur të shkojë deri në fund këtij operacioni madhor që është mjaft domethënës për vendin tonë.
Prej disa javësh Policia e Shtetit ka një strukturë të re që ka prekur të gjitha drejtorit e policisë në qarqe. Pse u pa arsyeshme implementimi i kësaj strukture, zoti Loka? Si çdo strukturë tjetër, edhe Policia e Shtetit në punën e saj të përditshme shikon aty ku punët nuk vjen mirë, ku prioritetet nuk arrihen, ku një gjë nuk funksionon siç duhet. Por qëllimi kryesor i kësaj strukture ka qenë që të forcojmë sa më shumë bazën. Pra, të heqim pjesën burokratike, pjesën e zyrave e përqendruar në drejtorinë e përgjithshme të Policisë së Shtetit, patjetër që edhe ajo është e nevojshme dhe domosdoshme, qoftë për të hartuar aktet normative, qoftë për të ushtruar kontroll pastaj se si gjej zbatim nga strukturat bazë. Por shumë e domosdoshme dhe shumë e nevojshme është terreni, mbulimi i territorit me strukturat policisë. Tani po implementojmë zonën policore që do të thotë do të kemi prani më të madhe të punojësve të policisë në terren. Do kemi përgjegjësi më të madhe të tyre. Do kemi një numër punojësish policie që operojnë në të njëjtin territor. Do kemi një patrullë që me përllogaritje i takon 10 punojës policie që operojnë në të njëjtin sektor. Do kemi specialistë e krimeve. Do kemi ndihmë specialistin e krimeve dhe SBZ-n. Pra, në një zonë të caktuar, në një lagje të Tiranës, nuk do shohim sot një fytyrë dhe nesër një fytyrë tjetër, por në gjatë gjithë kohës do kemi minimalisht 13 persona, 15 mase shkojnë dhe më shumë, aty në zonat e banuara siç është Tirana, të cilët do përgjigjen të 15 për çdo lloj problematike që ka kjo zonë. Gjë që e bën më fleksibël policinë, e bën të jetë më afër qytetarit, e bën që të njihet më shumë dhe më mirë me problematikat, e bën që të jetë pjesë e zgjidhjes jo e problemit. Dakor, po emërimet e reja nuk janë bërë akoma, apo jo, konform pozicioneve. Penalizon kjo policia? Emërimet e reja janë drejt përfundimit. Patjetër që janë bërë. Jemi në fund të implementimit. Do të thotë që ata që sipas jush nuk janë riemëruar, personat të cilët nuk kanë ndryshuar funksionin organik, do të thotë që vazhdojnë në të njëjtin funksion që ka pas. Nuk kemi përmbytye komplet të strukturës, kemi krijim të disa strukturave dhe vazhdim të disa strukturave të tjera të Policisë së Shtetit. Zoti Loka, si e vlerësoni ju punën e task forcës, forca e ligjit? E vendosur në punë për goditjen e 41 grupeve kriminale, a jeni kënaqur me punën e task forcës? Është një strukturë shumë e domosdoshme dhe shumë e nevojshme. Është strukturë e ngritur mbase fjala në kohën e dur nuk është fjala përshtatshme, duhet të ishte ngritur dhe më përpara. Unë vi pas një eksperiencë në bazë, kam qenë drejtor vendor i policisë në një qark të rëndësishëm të Shqipërisë. Sado të organizuar, sado specialistë të kenë strukturat vendore, nuk arrin të jetojnë një grup të organizuar, një grup të mirëfillt, persona me precedente të theksuar kriminale. Kështu që lind si domosdoshmëri krijimi i kësaj task force. Sepse këtu janë përqendruar ekspertët më të mirë. Do të kenë mbështetje jo vetëm logjistike, jo vetëm me pajisje, me mjete shkencore, vendase, por do të asistohen edhe nga specialistët, nga partnerët tanë. Pranë kësaj task force ka qenë ambasadorja gjermane, oficer gjerman në takim, për çfarë është diskutuar? Ne tashmë kemi shtrirë dhe kemi zgjeruar bashkëpunimin me policitë homologe. Ne kemi dërguar në Francë, përveç një oficeri kontaktit që kemi pas tradicionalisht, kemi dërguar dhe 4 kolegë tjerë të policisë shqiptare, të cilët operojnë në qytetet të ndryshme të vendit. Po dërgojmë në Gjermani, kemi pas rezultate konkrete, si rezultate një bashkëpunimi të shkëlqyer, kemi një numër të konsiderueshëm vjedhjesh të zbuluara, pasi ky është një fenomen shumë shqetësues në Gjermani, vjedhjet kryer nga shtetës shqiptar. Para 2 ditësh na dhuruan 2 automjete dhe disa pajisje për këtë njësi policia gjermane. Është një bashkëpunim i cili do vazhdojë. Po, por ndërkohë ministri u shpreh që është folur për çështje sensitive, çfarë detajesh mund të kemi lidhur me këtë? Çështje sensitive, këtu bëhet fjalë jo për luftimin e krimit rrugës, ashtu siç ju përmenda rastin e skifterëve që vërtet është problematike, por bëhet fjalë për luftën kundër krimit të organizuar. Krijimi i këtij bashkëpunimi kaq ngushtë heq dorë nga burokracitë, nga ato hallkat e tepërta, kemi shkëmbim në kohë reale të informacionit, kemi qarkullim shumë shpejt të informacionit dhe masa operacionale shumë shpejta për identifikimin, kapjen dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të autorëve të veprave penale. Pra, krijojmë një komunikim drejt për drejt me këto struktura dhe jo duke ndjekur rrugën zyrtare nëpërmjet oficerëve të kontaktit që realisht një informacion i tillë deri kur përfundon tek personi i cili do merret me të konkretisht mbase i ka humbur dhe
i ka humbur aktualiteti dhe ai ka realizuar vepra kriminale për të cilët. Zoti Loka, policia është goditur shumë ditëve të fundit lidhur me ushtrimin e dhunës në dhomat e sigurimit. Një koment tuaj do doja lidhur me këtë. Unë jam drejtori i Departamentit për Sigurinë Publike dhe i kam në varësi lëndore. Bëhet fjalë për sipas pretendimeve të familjarëve, sipas pretendimeve edhe të mediave dhe të OEQ-ve për dhunë te kalim të kompetencave të policisë dhe ushtrim dhune. Po ju them që për të gjitha këto raste, ne si polici shteti kemi hapur një hetim disiplinor. Keni kryer verifikimet e duhura? Kemi hapur një hetim disiplinor. Ashtu si u thash, për çdo lloj problematike ne kemi drejtorinë e standardeve profesionale. Është kjo drejtori e cila heton në mënyrë eksplicite veprimet e çdo punuesi të policisë sa herë kemi problematika, jo vetëm këtë lloj, por për gjitha llojet e problematikave. Kemi shërbimin për kontrollin e çështjeve të brendshme që është në varësi të ministrit, është jashtë të varësisë drejtorit të përgjithshëm të policisë dhe s'ka asnjë lloj ndikimi i cili heton dhaj pavarësisht jashtë nesh në lidhje me veprimet e tyre. Kemi prokurorinë e cila në gjitha rastet ne nuk marrim pjesë drejt për drejt në hetim për të parë veprimet e kolegëve tanë, ne njoftojmë prokurorinë dhe me të gjitha veprimet merret prokuroria. Do të jetë ky hetim i cili do të nxjerrë përfundimisht se çfarë ka ndodhur. Ju them që në Korçë ekspertiza paraprake mjeku ligjor e ka nxjerrë vdekje natyrale. Vdekje natyrale. Ju, nga të gjitha hetimet që keni kryer, që sigurisht nuk kanë përfunduar, nuk ka patur asnjë rast ku ka çeduar puna e punonjësit policisë, ka ushtruar dhunë? Është një hetim që nuk ka përfunduar. Absolutisht ne nuk fshehim asgjë. Absolutisht punonjësit e policisë të cilët tejkalojnë kompetencat dhe shkelin ligjin. Nuk keni patur asnjë rast që punonjës policie kanë tejkaluar kompetencat? Kemi pas raste mu drejtove për rastet e fundit dhe të thash janë çështjen e tij. Ndërsa për rastet e tjera patjetër ne kemi përjashtuar punonjës edhe deri në nivel zëdhëtori vendor kemi përjashtuar nga Policia e Shtetit për tejkalim kompetencat, siç kemi rastin e Korçës. Kemi ndaluar, kemi arrestuar kolegë të nivelit bazë, të cilët operojnë më drejt për drejt dhe më afër personave ndaluar të arrestuar apo të shoqëruar që kanë detyrime. Patjetër ne kemi bërë qendrim dhe do vazhdojmë bëjmë. Nuk pajtohemi me asnjë lloj dhune që ushtrohet në tejkalim të kompetencave të ligjit nga punonjësit e policisë ndaj kujdo qoftë. Opozita ka pretendime se policia po survejon kryetarin e opozitës, kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. Si qëndron e vërteta, zoti Loka? Çfarë qëndrimi keni ju? Ka dhe një prononcim zyrtar të Policisë Shtetit. Po diçka më tepër. Jam në të njëjtën linjë, jo për të qëndruar atij deklarimi publik, por nuk ka asgjë të vërtet në këtë deklarat publike të bërë nga Partia Demokratike. Zoti Basha për shkak të statusit si kryetari i opozitës gëzon mbrojtje të veçantë nga Garda e Republikës, i cili i ofrohet jo vetëm zotit Basha, po secilit kryetar të partive kryesore. Për qenë më specifik, ku konsiston kjo mbrojtje nga Garda e Republikës? Në sigurinë fizike të personit dhe të familjes. 24 orë 24. Jo, 24 sipas nevojave, sipas problematikave që mund të ketë. Jo, për të qenë të qartë për gjithë ata që na ndjekin si funksionon. Nuk ka asnjë lloj përgjimi të zotit Basha dhe të asnjë politikani. Pra hidhet poshtë gjithçka. Kategorike. Edhe diçka të fundit, zoti Loka, t'ju pyes, në kronikat e lajmeve ne kemi raportuar shpesh për shpërndarjes droge që kapen pranë shkollave dhe është një fenomen shqetësues apo jo. Ka ndonjë plan masash policia lidhur me këtë? Është deri në zhdukjen e fenomenit. Është një detyrë kryesore që e ka Policia e Shtetit, është një detyrë, një shqetësim, pasi ne jemi dhe vetë prind, edhe fëmijët tanë vazhdojnë shkollën dhe janë pranë këtyre ambienteve. E ndjejmë si shqetësim absolutisht detyrë funksionale, detyrim ligjor si punonjës policie, por dhe shqetësim prindëror si çdo qytetar tjetër. Patjetër që kemi një plan, kemi raste të shumta goditjesh të këtij fenomeni, të personave të cilët shpërndajnë mbiemër narkotike në afërsi të shkollave nënvjeçare, gjimnazeve. Për këtë është edhe nisma e re e qeverisë shqiptare për oficerët e sigurisë në shkolla, të cilët në muaj shtator do të ketë pranë çdo shkolle, besoj ministri e keni bërë publike edhe ju nëpërmjet media suaj, një marrëveshje mes ministrit Gjafa dhe ministres Nikola, e cila unë shkruar para disa ditësh, do përzgjidhen persona të cilët do të kryejnë këtë funksion, do të trajnojnë në Akademinë e Sigurisë dhe do shërbejnë për zgjidhjen e gjithë problematikave që mund të ketë në shkolla. Një hallk mes
efektivit mësues-nxënës dhe policisë shtetit për zgjidhjen e gjithë problematikave që mund të ketë në shkolla, ku një ndër më kryesorët është edhe fenomeni i shpërndarjes së kanabisit, bimëve narkotike nxënësve. Qartë. Në fund të intervistës duhet të insistoj edhe një herë të pyes lidhje me të arrestuarit e Krujës, zoti Loka, duke qenë se jo kam në studio, sigurisht na drejtua tek një komunikat që do të shpërndahet zyrtare për mediat. Akoma nuk mund të bëjnë një deklarat paraprake, ndërkohë kur ata akoma nuk është bërë akti formal i ndalimit. Akoma personat po intervistohen, po kështu që deklarata ime... Gjithsesi lajmin e datë në këtë studio. Deklarata ime e parakohshme nuk besoj që nuk është e duhura në këtë moment. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë edhe për informacionet më të reja, detajet më të fundit që përcollët në këtë studio. Faleminderit ju. Përfundon pjesa e parë e emisionit kjo javë, nderuar shikues, do të shkojmë në publicitet, qëndroni me ne, pasi do të flasim për 73 vjet teatr në një bisedë shumë interesante me aktorin bujar Asqeriu, të gjitha problematikat, por edhe pak nostalgji. Publicitet, kthehemi pas pak.